Taksisti nga Demir Rusi. Një ditë në rrugë, thotë taksisti, një ish-ministër më rastisi. Në një shkollë kemi qenë. Ai hiç s'më mbante mend. I flas në emër dhe i them, Jam filani, a s'më njeh? Një vështrim të shpejtë më hodhi, në shenjë mohimi supet mblodhi. Po, ministër, ke të drejtë. Ty në fakt të njohin krejt. Unë mbrapa, ja, siç më sheh. As shoku i klasës nuk më njeh. E, kështu erdhën kohët. U ngritën këmbët, t'i bien kokës. Katranjoz që mezi kalonte, u bë ministër e bilbiloste. Ndaj kështu po venë punët në krye të paaftët e tërë hajdutët. Hajr kështu jo, nuk bëjmë kurrë me këtë mostër si ky burrë. Demir Rusi.